Kardinali Amerikan Sean O'Malley, i njohur për përkrahjen e të mbjetuarve të abuzimit seksual dhe nxitjen e reformave në Kishën Katolike, ka dhënë dorëheqjen si kryepeshkop i Bostonit. Njoftimin e bëri Kisha e Vatikanit, ndërsa sqaroi se Papa e pranoi vendimin e tij, por pa dhënë arsye për largimin. 80-vjeçari do të zvendësohet nga Richard Henning, peshkopi 59-vjeçar i Providencës, në Kishën Katolike. Peshkopët që drejtojnë një dioqez, zakonisht dalin në pension kur mbushin 75 vjeç, por Papa ka mundësi t'u kërkojë atyre të qëndrojnë më gjatë. Për momentin, peshkopi O'Malley mbetet kreu i Komisionit Papnor për mbrojtjen e të miturve, një organ i krijuar nga Papa Francesku për të luftuar pedofilin nga priftërinë. Peshkopi e ka udhëhequr këtë komision nga viti 2014. Dorëheqja e peshkopit O'Malley i jep fund një kapitulli prej dy dekadash të udhëheqjes së katolikëve në Boston, qytetin ku dominojnë komunitetet italiane dhe irlandeze. Skandali global mbi abuzimin seksual të fëmijëve nga klerikët shpërtheu në Boston në vitin 2002, një vit përpara se ai të dërgohej me detyrë.